Partia Socialiste nuk përdor taktika, por strategji. Kështu shprez vendës kryeministri Niko Peleshi teksa shpjegoi qasjen ndaj koalicionit PSLSI pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste. Nuk është ndonë tonë në fakt që parti në koalicion të kenë qasjet e tyre taktike, por kjo nuk ndryshon qasjen tonë strategjike të koalicionit në bashkëqeverisje. Peleshi sqaroi se në mbledhjen e kësaj të martë u diskutua për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ndërsa shkarkimin e Ylli Manjanit nga posti ministrit të drejtësisë e konsideroi të drejtë. Ai vendim që u mor për shkarkimin e zotit Manjani ishte i drejtë. Sa kaq, antari kryesisë dhe kreu i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj theksoi se Partia Socialiste është fokusuar te reformat që kanë impakt të drejtpërdrejtë te qytetarët, ndërsa shkarkimin e Manjanit Veliaj e cilësoi detyrë të kapitenit të skuadrës qeverisëse. Drejtimi i kapitenit ai që jep vizionin e qeverisë, që mbledh skuadrën dhe që vendos kush rri dhe kush ikën skuadrë. Me aleancën që kemi me Lëvizjen Socialiste për Integrim, është një projekt strategjik. Mbledhja e pare kryesisë së Partisë Socialiste për këtë vit erdhi pas retorikës ashpër në distancë me alati në qeverisje, Lëvizjen Socialiste për Integrim.